Partia Socialiste nuk ka arritur të sigurojë 71 votat e nevojshme për miratimin e projektvendimeve në seancën e sotme parlamentare, edhe pse ka 84 mandate. PS përfundoi sot në 67 vota, sapo u mbyllën diskutimet dhe nisën përgatitjet për të miratuar rendin e ditës. Deputetët e PD u tërhoqën nga disa nisma të tyre dhe kërkuan të hiqen nga rendi i ditës. Më pas u vijua me pikat e tjera, por sapo u hodh në votim ligji për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit me kohë jo të plotë pune, që rekrutohet për përpunimin e materialeve zgjedhore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, u pa se PS mori 67 vota. Më pas kryetari i Kuvendit Niko Peleshi ndërhyri duke ndërprerë procesin me argumentin se ishte bërë një gabim procedural. Sipas tij, projektvendimet duhet të votoheshin vetëm pas përfundimit të diskutimit të të gjitha projektligjeve. Ka një gabim. Projektvendimet votohen në fund, pasi diskutohen projektligjet. Projektligjet e tërhequra nuk janë tre, por dy. Projektligji për një shtesë në ligjin për tatimin e vlerës së shtuar nuk është tërhequr. Do të korrigjohet ky gabim, deklaroi Peleshi nga drejtimi i seancës. Deputetët e Partisë së Lirisë që ishin në sallë reaguan menjëherë, duke pretenduar se votimi u ndërpre për shkak se mazhoranca nuk e kishte numrin e nevojshëm të votave. Po ashtu, deputeti Agron Shehaj akuzoi drejtuesit e seancës për manipulim të procesit parlamentar. Ishim në votim, kur shikoni që nuk keni vota e ndërprisni dhe thoni që ishte gabim. Ta marrim vesh, a u ndërpre votimi sepse mazhoranca nuk kishte votat, deklaroi ai. Peleshi mohoi që ndërprerja të kishte lidhje me numrat në sallë. Nuk është ndërprerë votimi për çështje numrash, sepse në sallë janë më shumë se 70 deputetë. Ishte gabim njerëzor, pasi kishte mbetur një projektligj pa u diskutuar, u përgjigj ai.